7 emigrant të paligjshëm dhe shoferi që po i transportonte humbën jetën pasi makina që po udhëtonin rana anë të lumit Vjos gjatë përpjekjes për t'i shpëtuar policisë. Ngjarja tragjike ndodhi rreth orës 4 të mëngjesit të së martës pranë qytetit të Këlqyrës. Drejtuesi i mjetit u kthye nga rruga dhe shtoi shpejtësinë kur efektivët e policisë i kërkuan të ndaloj. Tentativa për t'u larguar rezultoi fatale pasi shoferi humbi kontrollin mbi mjetin duke përfunduar në anë të lumit. Para prakisht, dyshohet që drejtuesi i automjetit ka qenë një qytetar që jemi ende duke punuar në bashkëpunim dhe me struktura tjera, dyshohet se mund të jetë nga qyteti i Shkodrës. Automjeti është marrë me qira në një nga pikat e dhënës me qira në qytetin e Shkodrës, pra nuk është pronari i automjetit, drejtuesi i tij, kurse të gjithë të tjerët, viktimat e tjera, janë shtetas të huaj nga vendet e treta. Si pasoj rënjes nga lartësia dhe përplasjes së fortë të mjetit, trupat e disa prej udhëtarve u shpërndanë në breg të Vjosës, ndërsa të tjerë ngesën mes hekurave të makinës që u shkatrua thuajse plotësisht. Trupat e pajetu nxorën rreth mesditës dhe u dërguan drejt morgut të kryeqytetit, aty ku pritet të bëhet i mundur edhe identifikimi i tyre. Emigrantët të cilët dyshohet se janë nga vendet e lindjes së mesme kishin mbritur në Shqipëri përmes kufirit të gjelbër me Greqinë dhe ishin nisur drejt Malit të Zi, e prej andej do të tentonin të kalonin në vendet e Bashkimit Evropian.